Oi, dobra. Co? Co bomo re? Žurnal kaká bo. Čiže čiže? Čo boj čiže? Orhania? Ojo bre. Agnia? Uf, čo jo? Bekíbe bre. Bekíme? A te bekímia mu dopo tua? Ojo bre, škaj tak teda? Uh, trupi bre. E, bre, čo treji tu? Oh, paraljet bre. Oh, e pre tu? Oh, saba si se štaj to za dika dot beretu bi. Hej, mile, mas kamenuća tu nguć mu muaje. Ojo bre, pa, arha deki šlan, haruši lašto. Kukuka kananda. Ojo bre, pa, kalan džedje je. Ku për mua e pas kanë zonë për funja, kanë zonë primë në kashti për kanë drit. Qëm të beta, qëm të beta, oh, kuku. Oh, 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 ku. Ku. Qa kanë zonë për me le fol? Oh, oh, rrë dhe kalon haru shë gjendje tjetër. Ha, si gjendje angthja, po. Oh, jo, bre, për kalon. Gjedje dyt. Ha, kanë bëjt me Orhanin, e Orhani ka dorë një pari. Shtatë zonë e kalon. E, qysh, ngërmi për thu e kalon, a? Ngërmija, dite a kujt, në qire që jam ku bëjt? Po, kupti. E, unë, a ja nuk po kuptaj atë gjë. Sarod. Ha. Je bo gjyshe. Hera parë dhe fundit jeton e mele që më thë gjyshe, kur me bojnë në të folje? O jo dhe je bo gjyshe se Orhani e kalon arushëm ashtu me barë e kalon shtatë zone. Ku për mu? Mas ku ka që? Qysh më të ku ka, qysh më të ku ka, tash të lomi me të spret, mu me më qitë pik punës. Qa boj moj unë me 40 euro? Pse me 40 euro? Pse me 40 euro që ta shtullum që lozi me disprat mu edhe më qatë në pension? Mele, kalëm drejta për një me budogna si gjysha? Oh, që bjet, oh, ku, ku, që bjet bërë ta shtri trupit i kënë? Qëtë? Hajde. Po, ja, jo atje se atje këmë shumë vërbe që... Depo, bërë atje këmë shumë vërbe që në depo. Hajde, oh. Oh, ka darë me më zëmë shtep, që? Hajde, hajde. Oh, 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 bla bre. Që? Qa është, oh, edhe kësi, oh, qëre, kush vjen mu po qajni që të sarot zemër, kush të bje banane që të i bjen, edhe kësi, edhe bërëndica, qa është. Qa kjo i gollë qa e ne këtu, e të me shko bëma një e rën, a mi të zin. Një qik, që u bërë në i sen, sa përshë që një qim puni kim. Oj, ku, ku për mu të zezën të putumën që më paska gjithë. Qa kime qa po kukat? Qysh qa po kukat? Qysh qa po kukat që kukramit të qyqen rrëmë më në mënë? Pse? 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 Ku shë mërë mëj mu tash? Bekimi, pse? Aha, po mërë ka bekimi. Mu konti bekimi jam që shë marë. Korvala. Qysh? Hajtë bërë qikë se të mërë dhe vetë akabile mu. Qështë jo, mi thënë halë ku uri me bikim që martove me gjyshën e qikës, qikës, qikës. Qështë bërë me gjyshën? Qështë do të gane, tashë nuk bona gjyshën, hëngra. A një dhe?
Ma një infart, kolege me ty. Shtë me mu? Dhe me ty se dhe ti e vetë pa martu si që që më rëmë, më nëmë. A u, ba ma si mu gajlën, ha? Balagone, qëta shpo ta di? Vizita! Jo, hajde, po shkojmë njerë në lokal tonë, e ma se rrëmë, hajde. Hej, që më bumë rëkshtot? Hej! Shka u bo, që ka ndohë? Bekimi. Bekimi. Hajde, që shto është lëkodë, damër. As puna një oftona? Po, kë është Arjani. Arjani. Mirë dita, Vasha. Mirë dita. A jeni mirë? Mirë. Ti? Ej, qka kene, a jeni mirë? Që t'je nitë, a jemi mirë. Edhe, po shkojmë në gjokallë. Ho, ho, hajde more ulluni. Nuk kemi ko shumë gane. Jo, kemi, pëpin nga një. Po, mërë, sa dëni, sa dëni. Unë jam Saranda Ismaili, jam këngëtare, këtu bëj vetëm punë vullnetare. Unë jam nga një meqja, kushnjere është. Au, kushinë në dushën. Au, kushina mirë, kënga pa kushina, si mjeku pa spitalë. A, po na qëtë ka një kafe, Sarand? Qëhe, Nita, i ka ardë mjeri këtu kjo lype me e lë moshë. Tani, që ka ndohë? Që ka ndohë? Kolega. Kush? Ti e Nita. A, po dhe, po e të ashtu diska. Që e Nita kolegi thot, se ma pat Nita fakultetin tem. Se ju atë një kry diska? A, po, kollin e keqa dhe prufti. Po, ne kemi përfund, në këti kishte, unë personalisht e janë psikologje. Po, kam përfunduar psikologjin e njerëzve. Po, me ndonë një problema, po, personalitet. Ja, krejti kom kry, se unë e qashtoja me zoja, kur ti hini pun, ja e qaj dhe fond, ja e qaj krej. Edhe psikologjia nuk një kufin, si kur se dashuria. Apo jo, Arjan? Ganimet, s'ka ke bosat? Jo, vëlla, kur gjo? Vish dhe që rap, të rhani ti kom zi, si ishë mo e laq. Ti jenë kuzhin. E po ti në kuzhin? Po me ndojnë me hongër diska për ganimet? Po, jo bre kur gjo, veç gjë donu në përshkës që ta shpojnë dhe Richarot, po të bëj buka? Jo, për më ndjeri që. Se po i pim të kafe dhe përshkua, a po zemi? Ta në zamër. O, shihe, shota, ka i thot zemër. Nit, po djenë kesh bile pi ganimetës me thona si shprejhje, zemër! Që më ripi ganës? Si s'ki pas kur frerë? Pa një me gani me ta. Arjan? Qu? Qu, Arjan, për shkoj një lokal? Hajde, lidi atë kofi di. Vasha, po më vjen mirë që një pëtumë shumë. Edhe ne. Da ko më së që e konak, unë këtu jam. Kushtë të që e
ka thonë kjo gjeluzja për ne? Po më kisha dhe qa që bu? Po shkoj unë e deri në kushin pinderi që atë gjëropë. Ku, Ganimet? Në kushin mja bu mirës Ironin. E, Arjan, e. Nita. Ore. Ore. Gone. Ku për mu? Që kjo shaje e pleçnito? Gone. Gone. Me le afire? O, ju, bre. Qiko, firma gonën. Që e une? Qka ti? Që dush, apo do me të ngrek nejt? Që, firma gonën. Hasë të batë dalve. Së me të asmir me bo. Gone! Ah, që bo. A gjabë në po të firë. Pse? Me ngri. Ku? Qa t'i kurrin babi birë gjithë ditën? Ha, në ti! Meri që të Arjan? A, në... Hamon, qëra minë nësë nësë dhe? Ku, a që do t'ka gjujta? Kosh? Bikimi! Pse, është bikimi atyra? Jo, o kon, e ka bo lokalin havakon edhe kishri marimin. Mirja pas ka bo. Kushtë Orhani? Se di. Bashmishtis për dishe Kushtë Orhani, se me diti Kushtë Orhani, ju tërkon gjithve e taj e mërvesh edhe bekimi. Oshtë bekimi aty? Jo, së është këto. Jo, a? Hajde, apo i mene. Po, nuk e di pregone, ndoshtë më miro me ne që tu mos me hisë mërënda se... Ha? Hajde, më rehi mërënda. Po thua? O, oh, kërë nuk e bëstë e kishota, ka t'i qka me to. Mile, pa e po. I madh, i gjok, dhe shkan, i bukur, oh, do t'i si gjelbër. Një farë mjekrës i t'i shume, do vetla si për pjet. Oh, e t'mi ka ngullë sytë mu, fët. E më këqyrë, e këqyrë, e këqyrë sytë s'mi dojke. Gon një budalli, ta me neke që pe këqyrë ato. Gon e mo, po ajta dhe nën e thasha dhe nësi që na, ka nevoj një arrit vetë besimin në vetë vete. Dhe e lash thash hajt me nën që te pe këqyrë ato. Kër aj mu këqyrë e që sytë me hitë s'mi dojke, s'pët s'beson ta e po. Kër nita kër e ka vrej që po më këqyrë që shërë gjelloze. Dhitë mo. E, kër e ka po, veç kër ti ka bërdit të hajt e shpejt lokal. U qartë krejt u tranu, a i me të në këqyrë mu u shkojhini me zemër të thyme në lokal. Vaj, mirë se bekimi, a? Po, jo, zivë, lami. Ne, taj bekimi ka ma shumë pare, edhe është i shtirë. Shtirë? Ja i shtirë për rufi. Që, krum ka ka për dore. Si më pas shti, ma qitë lobis, vishëm se kjo krak. Kur për një bëbet më kujtove ti, thash kuku qa hjek. Apo ma dendash? Qëshjo, cërë qëshje bo, si gjyshe. Mile, për një me apo vrinti, së ndaj ndryshime të une? Së pëtu që je ka bot zi për bekimin? Jo, jo, be me lepo, thash kështu adin, adin po du me di, a mos pajiri po dok në anaj qysh, adin mos të kumbov si bajaci, a mos përshkoj nerva.
Ja. Pse bëjti? Sto këfëllë la, pse pëthu? Me le, e me nija, apo një mirë? Po si jo, dhe pse... Qa kibë qa po bëvezve, se psa... A u nësë jem ka di mira? Jo, jo, buda budalita, veç që adem pëthëm kështu, adem, se me le, që të dy shëja, jën shëja të parat për shnis. E, gani, kështu në kompe nuk paska për kur gjo, a? Fesh një karikë edhe muharime. A zërë një karikë, jo të përmë të kështu, diçka tjetra ka për diçka kështu. Jo, se masi se ka gjithë Orhanin këtu s'ka thëj. Përshka kë Orhanit s'paska ti kur gjo, a? Jo, se ka thonë piruj zanet për Orhanin. Pse? Ja, thy për kry. Mozo mo keq. Bekimi, bekimi, kërëm. Bekimi, gane, ku shkoj, ku më shemë t'ikon, të më shemë t'ikon. E shkoj mirë, ti dyqesh më një ljudika. I, shkoj në depot, jem ljohësh me më harimi. Qa bërë i sot, qiko, qu, qu shpejt më shtrit atje. Edhe shiko, më se t'pinti ku shpër mu, si se kom po, nuk i di, nuk është këtu. Ka dalë, ka, oh, ku, e, ku pa dapte. Shuj, djano. Vetëm je nuk jenë ushuj më sta dizori. Bo, bebi, preveda. Mele. Abde, abdajran. Gane qa ka ndodh? Kur gjo sa rand, ales ka dalj. Ja, bete, për këtë gjeliozin kështu pojnë. Babu, bo, hala me mendë smive. Por Orhanin e ki fjallën ti? Për avnin! Edhe më zgapo më ndrejt po me dore, po një që për tërë. Dhe ka nuk ka për mërë ka puqka? Me me loqe. Një vetë që tash. E shoa fytën, e shoa fytën. Shre shpioni! Hej! Era po ala në pungit që pëthone shpion, a morën vesh. Na em, që te jasht? Kën? La binodin. Kushaj, kumë? Po na em, as të sko kësë dmira, nuk po sheha, ku konë së të nditën, nuk nisha. Serinde, hiq mu. Ni, që të manë të amër? Ku kukë për një memore nuk e ka mirë? Ku pëshe mëri Nitën? Nita, papa! A më me kuku paska dhek Nitën, a paska Lona! Ma gardëmëre, ti goja të thafë. Nita këto e kalon punën, po po punën në profesion të veti. A, po për i ka vojë. Se shota, dhe ti më vojë. A, i gare mirë shata. Heç mu. Kuar hani? Kuar hani? Qysh më vetë, kështo më vetë me rotla kuar hani? Zdiv lasat të i burgu dolla lemrat. Nuk jam ka flas me ty, nuk po të shë ty, nuk po du me të pa ty edhe të sëd, po thëm, thash, gjithë ditën ko më kënaqë të thonë, edhe nësë është e nevojshmi, me muj, me vite thëra, nuk ko me të po, as nuk ko me të ni, se nuk e meriton labinot. Kuk, shumë, kokoqe, heq mu. Shpion. Gane, ku është Orhani? Se di, se he gonja se di, ani, ka iko na em! Ku? Ka ik se dim ka shku, nuk e dim, as baba i vetë s'pe dim ku ka shku. Pas ka shku, në prej klin, në peshkem, pas ka ik, ka ik, peshkem ka shku, lo. Pe dim ti, a? Spedives, po thëmë,
Po më thuj se kërko 79, unë jam këtu për me thonë, po thonë. E ku ka shku, thatë, pse ka ikë? Se m'ka bu mu gjyshë, anë e... Që të po thukë shë e sarandë? Për një me koka? Tja e mirë, apo ninë, apo mninë? Ku për mu? Kimi u kumë këtu sëtë, edhe e kish bua lokalin halakom, e kish bëthim, edhe muharevin e kish rej. O, shëqer mare zotë. E pse muharevin nga limet? Se, në masi se ka gjithë Orhanin, a i ka thonu në dikën duna me rej. Se Orhanin me vla me rejaj? Po, ku kumë plasët? Se i kalu në rrushën 7 zonë! Ha, e pas kalu në 7 zonë, ha? Fanta, ku për ta? Kush ta mërë si e kalu në rrushën 7 zonë? Bekimi. Bekimi, po kush e tha Bekimit? Bekimit i tha Avnia Pikëzimit, e Bekimi ishtë qartë mazanej. O, rënë është kjo, o, Ganimet. E di une. E ku pe din ti? O, e di une, une e di. Qësh e di une, pse ka ik të dhumi dha? Po, jo, valla, s'pe di e pas kalon, pro, ha? Ha? Po tham, ha? Po tham, po tham, e. Këto punë në masë mirë të edhen i në gjameleate, se jo si tia. Ej, nuk është atje, ndër po është. Nuk bën më hija tje. Oh my god! Doktor, shumë të të kyrë që më bu. Qërë të bu këtë të zona? Shë qita. Artista. Bekimi, o, sa ty? Sa Bekimi, ma Bekimi ka shku në Dubaj, pa shdotën. Dubaj? Normal. Kupet e ti? Qërë nuk kupet e naj pe burgut në dhirë, sot vlau kesh në burg, a në dhirë, por a lakëshur biznisën e Bekimit, mja majtë. Shri. Gane që pëdok në të tash? Shumë mirë. Edhe unë pëpajtona me ty plëktesh. Najmë. U më shepa pak në depo se po më shepa për Bekimit, po më dek Bekimi. Po, a dveta unë e najsana? Ne, gjoj, jem, thash më s'ka pyta Antigona për muhe. Kush Antigona vlo, thash? Ndo shnori e të zem një kokoqe në nana imit. Arond, që të më goni të omëll? Saronda! Mësë më gusta imin. E di që ka tiko? Qakulla! Na em, që po të rënirë ka të puqi. Na em, ku është Orhani, bre? Qërëm vetë na imin, ku është Orhani? Qërëm vla, mësë ka mitë me uvë në depo aty, e rikënim shifë, diko... Artist! Jashtë! Nuk foli moskeshe, kur... Ja, ja, jashtë! Po, a? 200... 5... 2... E, ki kënë të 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 suhet? E, ke ime vështë të shikua? Ja, kërë, kërë, e gërë, e bjerën që ka atitit me pili, bjerën që... Dhe të kërë, që kërë... Me kënë, ku je? Të posë labi? Hajë. E... Naim? Qa bra gjavne, qa pa ma Naim, mu në stop, Naim, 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 se di ku atë jollim. Uff... Gane! Gane, unë po dalë me një përhonë. Nëse më takon, aj më gjenë, aj Bekimi, nëse më dohë diqka, bërë të pala lydës. Naim,
që ta shumë e podale, nëse, bërit fala. Antigone? Sarmon, që po të rënë mi e kapuqka? Jo, si ti. Kushoke ku gujësufi me nitën? Arjoni! Arjoni! Pa përdo në kafel, damar? Jo të rëve shtiri sto. Kafe! Kafe, abo! Ikë vështë tashës një kafe, Sarant? Te, tashë tu tje, këtë vëqë mund është me përëtësite une, e une me luna, a me t'i pru, a mës me t'i pru. Bravo, Saron. E ku më besaron? Gjë, se flok të shkulli. Hajtë një që unë e ti biqë tash. Mi me, ti pjaqën, unë e jëmë këtu për mi që pjetë. E të si e ti unë e që e pjetë. E këti? Ju asë një unë sinë e normal. Nita, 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 që një sekër. A më lëve? Ju te? Po, ku shokë i gukë i sufi këto? I doshur jam? Oh my god, më të shmante, pa ke vetë dikant që ke bo vel t'jo një. Vala ty ku këm dosht me dvet, po kem burg. Hej, kush, mi t'ja alosh, me dy kila rosh, ti po kush. Të, se m'ka flas me ty. Se m'ka flas me ty. Po që ta shve që krytë ve qëtë paka, më dhe. Qëka i dhe njëtës? Kuzho, se ta shë kështu i thonë. Qëka? Kështu i thonë që nuk zënë me bo fërë, pa më pytë mu. Se ty? Se mu më ka pas të pari, unë më kondaktinori i pari i njëtës. Qëre kukë? Njëta, mas të pari, do të misqaru do sene me mu, se me mu ka kalu ka funi, edhe e din që na halasin ando, e ti kuk, ke kry pun mati. Shant, se më di edhe ndryshe. Që ish po deshe ti kuk? Ta rothi shpull, shant, kejt dhamt mërë t'i këthajt. Në që vam shove? Në gjesht t'am shove. Mori, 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 gjeluzja.